La pak anash politikën e ju kthye shkrimit. Kështu, ish-kryetari i kuvendit Jakup Krasniqi të enjtën promovoi librin e tij të ri, Reflektime Demokratike. E për shkrimin e tij, po thot se pati mjaft material e frymëzim. Vitet e fundit, konsideroj që kanë qenë ngoja dramatike në disa tema e tetë të vështira dhe ende nuk i kemi të kaluar. Ndoshta me ka bërë që shpesh herë jam hamendur të shkruaj apo mos shkruaj. Po në fund gjithnjë kam thënë jo, do të shkruaj. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismës për Kosovën shtoi se ky libër do u shërbej shumë atyre që sapo kanë hyrë në politikë e edhe atyre që mendojnë të hyjnë. E një nga bashkëpartiakët e shumë të tij që erdhi në promovim, pati shumë lëvdata për të. Pasi Jakup Krasniqi ban pjesë në kategorinë e njerëzve të cilët asnjëherë nuk kanë kompromis me bindjet e tij. Ndonjëherë ka mund të mos e ketë të drejtë, por s'paku ka qëndruar besnik sepse ata që e ka besuar dhe ka thënë vetëm atë që ka besuar. Ndërkaq, botuesi i këtij libri, Abdullah Zeneli, zbuloi se shpejt lexuesi do të kenë në duar edhe dy libra të Krasniqit. Sipas tij, ato pritet të botohen gjatë vitit 2018.